Komiteti i veteranëve të luftës antifashiste nacional çlirimtare ka përkujtuar në Voskopoj tre ngjarje të rëndësishme të ndodhura gjatë zhvillimit të luftës, ndërto krijimi i shtabit ushtarak të qarkut Korç, i cili shënon dhe 80 vjetorin, mitingu i rinis antifashiste korçare, si dhe formimi i disa bataljoneve partizane. Mbi rëndësinë që patën këto ngjarje, ka folur kryetari i Komitetit të Veteranëve, Tomora Sabella, si dhe ish drejtuesi i Shoqatës së Ushtarakëve në Rezervë dhe Pension, Rapush Godoleshi. U formua shtabi i qarkut të Korçës, u bë mitingu i madh i rinis antifashiste të Korçës, u krijuan në këtë periudhë edhe 5 batalione partizane. Pikrisht, këto ben që të organizoj dhe të drejtoj më mirë lufta nga udhëheqja e saj. Voskopoja gjithnjë ka qenë e shquar për të imëri. Edhe vim pikrish këtu si çdo vit dhe do të vim vazhdimisht, por me një porosit veçante kam këta. Më shumë të kemi mosha të reja që ta transmetojmë nga brezi në brez historinë e luftës nacional shërimtare. Pikrish këtu në Voskopoj, në fund të majit, dhe në fillim të qershorit të vitit 1923, kur Lëvizja Nacional Shërimtare ishte shtrirë gjerësisht, doli e nevojshme që në zbatim të vendimeve të konferencës së parë të vendit, që u mbajtë më 17 mars në Labinot të Elbasanit, të përsosej me tej organizimi dhe drejtimi veprime luftarake të njësive dhe qeteve partizane. Deri në atë kohë, në ish qarkun e Korçës ishin krijuar 22 qeta partizane, nga të cilat 16 ishin nga rrethi Korçës, ato e kishin shtrirë veprimtarinë e tyre luftarake në një territor mjaft të gjerë. Veprimet luftarake të qetave dhe bashkëpunimi i tyre me Këshillat Nacional Shërimtare dhe njësitë të armatosura, të cilat ishin ngritur në shumicën e fshatrave, bëri të mundur që forcat shërimtare të manovronin me sukses në goditjen e armikut, duke shkaktuar atij dëme të konsiderueshme. Ishin pjekur kushtet që të kaloi në një stat të ri, pra të krijoi shtabi partizani qarkut dhe të formoshin batalionet partizane. Ky shtab luajti një rol të rëndësishëm për rritjen dhe forcimin e forcave partizane, për koordinimin e veprimeve të tyre luftarake, për krijimin e batalioneve si reparti të organizuara në bazë territori. Kështu u krijuan 8 batalione në shkallë qarku, prej të cilëve 5 në rrethin e Korçës. Në këtë përkujtimore morën pjesë antarë të Komitetit të Veteranëve të Luftës Antifashiste Nacional Çlirimtare, familjarë të dëshmorëve dhe banorë të Voskopojës, të cilët në shenjë respekti për 253 dëshmorë vendosën kurora me lule pranë memorialit të ngritur në këtë fshat.